Lutemi që kjo të jetë protesta e fundit dhe i presim ato burrat vinë trojet tona. Ata kanë luftu për drejtat e tona edhe janë të pafajshëm. A keni më bashku sot protestës? Po ju shohim se qenë keni përgatitur për protestë. Prej cilit vend keni ardhur? Prej Skënderajit, në Prekazit. Prej Prekazit në Tiranë. Po, A mendoni se kjo protestë është e treta që po mbahet, a mendoni se do të jetë e fundit para lirimit të tyre? jo, do të ketë ende protestave në vazhdim. Çka pritni nga kjo protestë? A mendoni se do të ndikojë në lirimin e krerëve Po tonë? ndoshta do të ndikoj se drejtësia ka ligjin e vet, vendos vet, po ne do solidarizojmë të përkrahum. Lutemi që kjo të jetë protesta e fundit dhe i presim ato burrat vinë trojet tona. A mendon se do të hyjë në veshën e ndërkombëtarëve kjo protestë? Besoj dhe shpresoj shumë. Besoj që është protestë paqësore, dhe si mos të ketë ekcese, ka me arrit efektin e vetë. Prej cilit vend keni ardhur? Ferizaj. Prej Ferizajt keni ardhur në Tiranë. Po shpresojmë që kjo protestë do të jetë e fundit para lirimit të Inshallah, tyre. inshallah. Faleminderit shumë. Besoj se do të jetë e fundit. Çka Ata janë pra- çlirimtar, ata njerëz janë tonë, është populli jonë. Ata kanë luftu për drejtat e tona edhe janë të pafajshëm. Çka pret nga kjo protestë? Nga kjo protestë më pres që dy për të agës një qëllim që t'i lirojnë ata njerëz, se ata janë pjesë populli jonë është njerëz janë, është familja jonë, bashkë më shkurti, edhe mendoj se më padrejtësisht mohon atje, dhe pes sa më shpejt në të vinë në vendin e vetë. Se ata vendin e kanë këtu në për më dhejqë.